Ushtrua në spital në gjendje të rënd dahet nga jeta filozofi njohur. Në orët e para të mëngjesit të smërkurës është ndar nga jeta Gianni Vattimo, filozofi me origjinë italiane, fillimisht të shtruar në spitalin Rivoli, Torino, në gjendje të rënd. Lajmi ndarjes nga jeta është bërë i ditur në një postim në Facebook nga Simone Caminada, asistent dhe shoqërues i filozofit prej 14 vitesh. Vattimo shua në moshën 87 vjeç dhe ishte i njohur për zhvillimet e konceptit të mendimit të dobët si një kritikë e metafizikës tradicionale, a ishte gjithashtu një parlamentar europian. Por kush ishte Gianni Vattimo? Vattimo lindi në kryeqytetin Piemontez më 4 janar 1936. Ai mund të konsiderohet si studiuesi më i madh i mendimit të Martin Heideggerit, pasi ka pasur mësues të tillë si Hans George Gadamer. Antidogmatik, besimtar i patundur në faktin se rendi autentik i gjërave nuk mund të përshkruhet në mënyrë filozofike apo shkencore, ai kritikoi çdo pozicion metafizik. Me Pier Aldo Rovati redaktoi një përmbledhje me ese mbi të menduarit e dobët në vitin 1983, nga të cilat ai u konsiderua si eksperti më i madh. Gjithmonë është përpjekur t'i bëjë teoritë e tij të aksesueshme edhe për publikun më pak të kulturuar, me shkrim shumë të thjeshtë dhe të qartë. Ai e deklaroi veten komunist, por jo në kuptimin e vjetër marksist, dhe ishte shumë fetar. Ai e përkufizoi veten si homoseksual dhe krishter dhe konsideroi një pararendës i çështjeve LGBT. Përveç profesorit në Universitetin e Torinos, ai dha mësime edhe jashtë vendit dhe mori titullin nderi nga universitete prestigjioze ndërkombëtare. Ai ishte gjithashtu antar i Parlamentit Evropian për 2 legjislatura, fillimisht me Demokratët e Majt në vitin 1999 dhe më pas me Italia dei Valori të Di Pietros në vitin 2009, dhe kontribuoi në përhapjen e filozofisë duke drejtuar programe televizive në televizion.